Dy ditë pas vendimit gjyqësor, Ilir Meta regjistroi partinë e tij në zgjedhje pa koalicion dhe deklaroi se kandidatët e primareve që ka zgjedhur Foltoria nuk janë as të PD-s as të Sali Berishës, por janë të opozitës që përfaqësohet me vulën e partisë së Lirisë. Ndërsa ditën që KQZ nuk e pranoi Foltoren si PD dhe as Sali Berishën si kryetar, Ilir Meta i shpalli listën e kandidatëve për këshilltar të Tiranës ku nuk ishte asnjë nga grupi i Foltores. Këto qëndrime tregojnë qartë se Ilir Meta ja drodhi përsëri Sali Berishës, duke e lënë vetëm në këtë moment izolimi penale politik për shkak të vendimit non grata dhe humbjes së vulës. Thuhet se ishte ambasadori amerikan Yuri Kim ajo që i kërkoi Ilir Metës shkëputjen nga Sali Berisha, por edhe nëse nuk ka qenë ultimatumi SBA-ve, Ilir Meta do ta braktiste vetë sepse pas kapitullimit të Saliut ka nuhatur frikën e shpalljes non grata. Duke e parë ndarjen e PD-s dhe kundërshtimin e Berishës për bashkim pas humbjes së vulës, Ilir Meta po e shfrytëzon këtë moment djallëzisht e aktivisht si mundësi për të marrë monopolin e opozitës duke të rrequr militantët e Foltores. Në funksion të këtij qëllimi, Ilir Meta po vazhdon për ditë prezantimin e kandidatëve të Foltores për kryebashkiak, duke i trajtuar si kandidatë të tij, disa prej cilëve në bashkitë vogla po e shikojnë Partinë e Lirisë si mundësi e vetme për t'u regjistruar. Njëherazi Ilir Meta me grupin e tij ka filluar një lëvizje prapakrave të Sali Berishës për të bler kandidatët e Foltores me qëllim që brenda datës 26 mars ti regjistroj si kandidat të Partisë së Lirisë duke u futur në zgjedhje me kandidat për kryetar e këshilltar bashkiak. Sipas informacioneve nga kampi i Partisë së Lirisë, thuhet se Ilir Meta ka filluar pazaret me Belind Kolliçin, Luciano Boçin e Elbasanit, Iglicarën e Durrësit, Hysni Sharrën e Vlorës, Indrit Hoxhën e Vorës, Dorian Lanin e Gjirokastrës, Lefter Maliçin e Kuçovës, Zia Ismailin e Beratit, Olgert Muçollarin e Pogradecit, Ledina Aliollin e Korçës, por edhe me Bart Spahin e Shkodrës. Dihet se me çfarë i bën pazaret Ilir Meta për të bler vota e kandidat, por pa çka se takohet e negocion shpesh me kandidatët e Foltores, ende nuk dihet nëse këta do ta braktisin non gratën, mbasi edhe kandidatët po presin zhvillimet në lidhje me fatin e Foltores e të Saliut. Ditën e premte për të fshehur prapa skenat dhe për ta garantuar Sali Berishën për gjoja besnikëri, djalli Ilir Meta veshi mantelin e ëngjëllit dhe shkoi e takoi plakun non grata në zyrë duke vazhduar aktrimin sikur është në aleancë me të, ku është regjistruar vetëm në KQZ e po negocion me kandidatët e 30 bashkive kryesore. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.